Përshëndetje të gjithë ju të shenjës së peshqve. Atëhere, sot do bëjmë parashikimin për muajin prill edhe për shenjën tuaj. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për parashikime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit. Këtë video mund të dëgjojnë dhe të gjithë ata që kanë ascendenten ose hënën në shenjën e peshqve. Ju uroj një muaj të mbarë të gjithë ju të shenjës së peshqve. Dhe shohim si do jetë ky muaj për shenjën tuaj. Dhe shohim javën e parë si do jetë. Në javën e parë, shohim kemi të bëjmë energjitë shenjave të ajrit, përsëri energjitë shenjave të ajrit dhe përsëri të ajrit. Ju mund të keni të ascendente në këto shenja. Atëhere, shoh që keni ngecur në mendimet tuaja. Në lidhje mund të keni ngecur në mendimet tuaja në lidhje me një dashuri, me një njohje që dëshironi të keni, ose në lidhje ose edhe në marrëdhënie tuaja, dhe ju shoh që ndiheni pak konfuz në lidhje me marrëdhëniet, por janë thjesht mendimet që ju keni, që ju mundojnë në lidhje me marrëdhëniet. Dhe ju shoh që do të tregoni pak të nxituar në fjalët që do thoni, do jeni pak të vrrullshëm. Por ndërkohë në lidhje me punën tuaj, dhe aty diçka ju ka ngecur në mendimet tuaja në lidhje me punën, mendoni negativisht ndoshta, për që gjërat mund mos ju ecin ose diçka tjetër, dhe kjo ju ka futur pak në dilema. Ose ju bën që ju të mendoni për të mbrojtur veten tuaj. Dhe kjo do t'ju bëj që në fillim të javës së parë ju të tregoni pak të vrrullshëm, do të tregoni pak të nxituar. Duhet keni pak kujdes sepse është një energji pak e ngarkuar, por që nuk ka lidhje me këto që ju mendoni. Jeni ju në dilema, mendoni ju negativisht në lidhje me situata të ndryshme. Këtë mund ta merrni dhe nga ana ekonomike ose situata familjare në një rast tjetër, situatat e vendit punës, me projektet, me bashkëpunime të ndryshme. Dhe shohim që energji do na vinë javën e dytë, dhe dolën përsëri energji të shenjave të ajrit, të zjarit. Dhe kemi përsëri të ajrit, shumë e çuditshme. Ju shoh ju nuk e di, por do keni kundërshtim me mendimesh, me partnerit tuaj, në njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja. Dhe ju shoh në disa konflikte, shoh 2 letra që kanë konflikte, më vjen keq për këtë, por kjo energji erdhi, dhe ju shoh me shumë diskutime. Një pjesë prej jush mund të keni disa mosmarrveshje, disa konflikte, ose do keni kundërshtime mendimesh. Për një pjesë tjetër mund të mendoni që po ju bëhet një padrejtësi, por unë shoh që është thjesht në mendimet tuaja. Duhet të dilni nga këto situata, sepse shoh vetëm energji shpatash këtu. Duhet të dilni sepse nuk ka asnjë gjë nga ato që mendoni, sepse rruga është e hapur. Janë thjesht në mendjen tuaj situatat që ju mund të keni në lidhje me kundërshtime mendimesh që mund të keni me personin e zemrës, në marrëdhëniet tuaja, në lidhjet që keni. Dhe përsëri ju duket sikur keni një lloj konkurrence. Mund ju duket sikur keni një lloj konkurrence në marrëdhëniet ose në njohjet tuaja. Dhe do keni një fillim diskutimesh në javën e dytë. Ndoshta ju do të diskutoni me partnerin, me partneren tuaj, ose edhe në familjen tuaj, për situata që ju mendoni se janë të padrejta. Ndërsa për një pjesë tjetër, kjo situatë mund të ndodhi te vendi i punës, në lidhje me projekte, me bashkëpunime të ndryshme, ose edhe me karrierën tuaj. Dhe aty do ketë një konkurrencë të jashtëzakonshme, ju do t'ju duket sikur po ju bëhet një padrejtësi te vendi punës, dhe shoh që dëshironi të bëni një fillim të ri. Mund të jetë një fillim tjetër i ri, por në rastin tjetër ju mund të filloni të diskutoni në lidhje me këtë konkurrencë, ku secili do luftoj për veten e vet. Këtë e shoh më tepër, nuk e di, ju shoh të ngecur në mendime më tepër gjatë kësaj periudhe. Në dilema, në pak konfuz,
Ndërsa për një pjesë tjetër shoh përsëri disa konflikte. Kjo është karta e pakos, më duhet ta heq. Dhe shohim në javën e tretë. Dhe karta dalin vetë. Dhe shohim. Në javën e tretë, ju shoh që ju dëshironi të jepni drejtim, po mendoni seriozisht në lidhje me këto situata. Në që do keni në njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja. Dhe shoh shumë fort që mendoni rreth partneres tuaj. Në një rast ose ju mund të jeni duke menduar për t'i dhënë drejtim këtyre situatave. Dhe do jeni shumë këmbgulës, po do t'i mendoni shumë seriozisht këto gjëra. Dhe këtu ka lidhje me partneritete të ndryshme, me bashkëpunime që mund të keni te vendi punës, me karrierën tuaj, por shoh dhe kontrata të rëndësishme. Ju në javën e tretë do harrini t'i mendoni gjërat më seriozisht, do dilni nga këto mendime që keni, për t'i dhënë drejtim gjithçkaje. Dhe për pjesën e personave që janë në njohje ose në lidhje, shoh një bashkim, një mund të jetë një bashkëtesë, një martesë, ose mund të jetë edhe mund të shkoni në finalizimin e marrëdhënies tuaj, por gjithsesi ju përsëri do merrni vendime me logjik më tepër, ju shoh, jo me zemër. Sepse keni pas eksperjenca në jetën tuaj dhe kjo gjë do t'ju bëjë që ju do merrni një vendim bazuar në logjikën tuaj, në njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet. Në rastin tjetër, kjo ka lidhje me punën tuaj, me anën ekonomike, ose në një rast mund t'ju mbështesi dhe dikush tjetër. Mund t'ju mbështesi është një energji femërore, mund t'jetë një motra juaj, nëna juaj, ose një person i afërt që ju mbështet nga ana ekonomike. Dhe ju përsëri nuk e di, por do ndjeni edhe pse keni këto situata shumë pozitive që ju t'i jepni drejtim gjërave, partneriteteve, bashkëpunimeve, kontrata të ndryshme, mund t'jenë kontrata pune, kontrata për jashtë shtetit, kontrata shtëpie ose diçka tjetër, ju përsëri më tepër do përdorni logjikën, jo pjesën e zemrës, nuk do t'rregojeni emocional. Është një muaj që do t'rregojeni do futeni në mendimet tuaja, por do merrni vendime bazuar në logjik. Për një pjesë tjetër ka lidhje me dokumentat, se nuk e tham, do keni fillime të reja dokumentash, ndoshta do mendoni të jepni disa para, do mbështeteni nga një person dashamirës, dhe keni të bëni dhe me shtetin, ose me zyrat. Disa prej jush mund të kenë të bëjnë me shtetin edhe me zyrat. Por shoh që do keni mbështetje. Ndërsa për një pjesë tjetër mund të keni situata divorcesh ose diçka tjetër, sepse shoh që nuk e di, keni lidhje me institucionet shtetërore. Mund të keni me gjykatat, nuk e di. Gjithsesi, shohim në javën e katërt, kjo energji erdhi, më vjen vërtet keq, por unë nuk është se i zgjedh letrat, unë i hap në syrin tuaj, dhe shohim javën e katërt. Gjithsesi, javë e katërt ju do arrini të stabilizoni situatat të ndryshme që keni. Dhe këtu kemi të bëjmë me energjitë shenjave të zjarit, kemi energjinë e shenjës së Virgjreshës, Luanit, Akrepit dhe Demit, dhe përsëri te rrota e fatit kemi këto 4 energji. Për gjithë ata që kanë të bëjnë me këto shenja, por ju mund të keni dhe ascendenten ose hanën thënë. Në fillimin e javës së katërt, ju do dilni nga këto situata, do t'i vendosni qëllime vetes, do gjeni forcë brenda vetes, do keni pasion, ju shoh zjarr, për të çuar gjërat që ju dëshironi përpara. Dhe kemi kartën e karrocës, që tregon që ju do të jepni drejtim çfarë do lloj situate që të keni. Dhe këtu flasim, mund të jetë një situatë në dashuri, në njohjet që keni, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja, dhe ka ardhur momenti që ju i vendosni qëllime vetes për t'i dhënë drejtim këtyre situatave. Dhe fati do t'ju ndihmoj për t'i çuar gjërat para. Në rastin tjetër, për disa të tjerë mund të ketë lidhje me punën tuaj, ose mund të jenë situata familjare, në familjen tuaj të vogël ose të madhe, ose edhe në shoqërinë tuaj, te vendi ku punoni.
Për një pjesë tjetër mund të ketë lidhje me punën, tham, por dhe nga ana ekonomike, ju do t'i vendosni qëllime vetes dhe do gjeni forcën brenda vetes për t'i çuar gjërat para, sepse ju jeni karrocieri fatit tuaj, për t'i çuar gjërat, për t'i drejtuar gjërat ashtu si ju doni, dhe ju do arrini ta bëni këtë gjë. Dhe fati do t'ju ndihmoj për t'i çuar gjërat në drejtimin që ju doni. Dhe këtu tham flasim në lidhje me njofjet, lidhjet, marrëdhëniet tuaja me punën tuaj, por dhe nga ana ekonomike, sepse keni rrotën e fatit, por dhe në lidhje me dokumentat për një pjesë tjetër, që mund të kenë lidhje me dokumentat të ndryshme, ose në lidhje me partneritete, bashkëpunime te vendi punës, dhe për pjesën tjetër me institucione shtetërore që ju mund të keni të bëni. Disa prej jush mund të kenë lidhje me një divorc, ju jeni duke menduar seriozisht këtë gjë, por ju shoh që do keni lidhje dhe me institucione shtetërore. Gjithsesi, e rëndësishme është që ju do të jepni drejtim gjithçkaje që keni. Ju situatat mund t'i merrni ashtu si i keni. Dhe marrim një mesazh nga angjëjt dhe shohim se çfarë ju thon, çfarë mesazhi ju japin. Nuk tham ju do keni dhe udhime të shkurtra ose të gjata dhe do ndiheni në dilema gjatë javës së parë. Dhe gjatë javës së parë, por keni dhe një javën e 4 të udhime. Mund t'jenë udhime jashtë shtetit, udhime pune, udhime për qejf, të shkurtra ose të gjata udhime. Gjithsesi, shohim çfarë ju thot mesazhi nga angjëjt. Më falni.